Dhe ne për zhvillimet më të fundit, por edhe për samitin apo protestën e datës 6 dhjetor, do të flasim me Indrit Marakun, producenti politikës në A2 CNN që na bashkohet si çdo javë. Mirë se vjen Indrit. Mirë se gjeta. Një konflikt i ri politik Indrit, ai i protestës së 6 dhjetorit me policinë që ka refuzuar njoftimin e PD-s për të mbajtur protestën në vendin e kërkuar, për shkak se ndodhet brenda perimetrit të sigurisë së samitit BE-s. Berisha nga ana tjetër ka paralajmëruar se protesta do të mbahet me shumë njerëz në vendin ku është kërkuar. Por para se të shkojmë tek ajo që pritet të ndodhë në 6 dhjetor dhe një parashikim që ne mund të bëjmë, dua një koment nga ana jote për konfirmimin e Zotit Meta sot. Do të jem në protestën e 6 dhjetorit. Në fakt, ditët e fundit ka pasur mjaft pikpyetje nëse Partia e Lirisë, Zoti Meta, do të ishte pjesë e këtij organizimi të thirrur në fakt nga Partia Demokratike dhe me ky prononcim i Zotit Meta ishte, le të themi, qëndrimi i parë, deklarata e parë që e thot hapur, thot një po të hapur dhe të qartë, pra që do të jetë Zoti Meta dhe Partia e Lirisë në këtë proteste do të marrë pjesë, pasi deri më sot ka pasur mjaft dyshime. Deklaratat e mëhershme të Metës vetë kanë qenë me mjaft pikpyetje, pra kanë qenë një lloj fjalësh që lindte të kuptohej të dyja variantet që dhe mund të ishte dhe që mund të mos ishte. Kjo është hera e parë që Zoti Meta thotë që po do të jetë protestë e 6 dhjetorit, ndërkohë që deri në këtë moment edhe nga ana e Partisë së Lirisë, njerëzit dhe strukturat e saj nuk kishin pasur, le të themi, një sinjal të qartë që duhet të organizohen dhe të sjellin njerëz në protestë. Këto dy elemente bërë bashkë kishin ngritur këtë dyshimin që Partia e Lirisë mund të mos e mbështeste Partinë Demokratike në thirrjen dhe në organizimin e kësaj proteste, por Zoti Meta për herë të parë deklaroi se po do të marr pjesë. Dhe për t'u rikthyer edhe konfrontimeve në distancë, le temi debatit në distancë ditët e fundit me policinë që refuzon lejen, me Partinë Demokratike që thotë se tubimi do të mbahet me shumë njerëz në vendin ku ajo kërkon. Mund themi se mund të kemi një konflikt të mundshëm në atë ditë? Rreziku ekziston, nuk mund të mohohet, ndonëse unë personalisht mendoj që pak janë gjasat që realisht ndodhë diçka, një përplasje e dhunshme, le të themi, pasi do të ishte një nga ato skenare që nuk i intereson në asnjërs prej palëve. Vetë opozita e ka deklaruar, Partia Demokratike, kryetari Berisha ka deklaruar se nuk synon në të zhvilloj një protest të dhunshme, kërkon një protest pajësore. Kanë nga fjala protest, në fakt, ka filluar të përdoret fjala tubim. Më tepër pra, diçka e tipit një organizim për të dërguar një mesazh, se sa diçka për të protestuar konkretisht. Duke pasur parasysh të gjitha këto elementet dhe qëndrimet si të njërës parë dhe të palës tjetër dhe konfirmimin e Zotit Meta për cilin folëm më herët, sinjalet më bëjnë të mendoj që një përplasje e dhunshme mes forcave të rendit dhe organizatorëve dhe protestuesve, le të themi, do të ishte një nga ato skenare që nuk do të interesonte asnjërs prej palëve. Dhe nëse do të kishte një lloj komunikimi dhe jo zyrtar mes organizatorëve të protestës dhe autoriteteve që kanë për detyrë të mbajnë të ruajnë rendin dhe sigurinë atë ditë, kur në Tiranë mbledhen eksponentët më të rëndësishëm të vendeve europiane dhe të Ballkanit Perëndimor, pra një komunikim jo zyrtar, por efektiv, le të themi që do ta shmangte një rrezik të tillë. Ti fole për skenare, mund të jenë edhe dy skenare të tjera para. Çfarë mund ta tërhiqte? Çfarë mund ta bënte Sali Berishën që të tërhiqej nga ideja e një proteste në datë 6 dhjetor? Dhe e dyta, nëse Berisha këmbgul që protestën ta mbaj pikërisht përpara kryeministrisë? Kam përshtypjen që shpresat që Berisha tashmë të tërhiqej nga protesta e 6 dhjetorit kanë rënë. Për hir të asaj që zonja Xhaçka tha, mikpritjes. Shpresat ishin deri në këtë moment që Berisha të pranonte propozimin për ta bërë protestën në një vend tjetër. Ka një komunikim mes policisë së shtetit dhe Partisë Demokratike që i thotë për arsye sigurie nuk mund të zhvillohet protesta para zyrës kryeministrit Rama, pra në bulevardin Dëshmorët e Kombit, aty ku duan ta bëjnë demokratët një protestë të tillë. Gjithashtu nga Bashkia e Tiranës i është propozuar Partisë Demokratike që të protesta zhvillohen në sheshin Skënderbej, por demokratët dhe në qendrimet publike dhe zyrtare të vetë kryetarit Berisha vijojnë të ngulin këmbë për zhvillimin e këtij organizimi përballë zyrës së Ramës. Ata thonë që dhe Zoti Meta sot në fakt i mshoi kësaj ideje që nuk synojnë të protestojnë kundër Erion Veliaj, që ka zyrat aty afër pranëshesë Skënderbej, por synojnë të protestojnë kundër kryeministit Rama, dhe kjo është arsyeja pse duan që protestën ta zhvillojnë. Ka dhe një fanzon në fakt në qendër, do duket sikur do shohin ndeshjen dhe jo sikur kanë dalë për protestë në fakt.
Qëllimi i autoriteteve në fakt është që ta mbajnë sa më larg vendit ku zhvillohet organizimi i samitit mes Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian, që është le të themi më pranë sheshit Nën Tereza, është në ambientet private të Stadiumit të Air Albania dhe Pallatit të Kongreseve. Teknikisht, nëse një perimetër sigurie do të vendosej mes kryeministrisë dhe pjesës tjetër që çon drejt sheshit Nën Tereza, kjo do të mundsonte që të zhvillohej dhe protesta, por edhe të ruaj në një farë mënyre, le të themi, siguria dhe mbarvajtja e samitit. Ndaj, e theksova dhe pak më herët, mendoj se është mjaft i rëndësishëm një komunikim jo zyrtar mes organizatorëve të protestës për treguar qëllimet dhe për të dhënë disa garanci ndonse që shkojnë dhe për te qëndrimeve deklaratave publike, që nuk do të kalohet një cak, nuk do të shkohet për te le të themi fjalimeve, apo nuk do të tentohet që të bëhet thirrje militantëve, protestuesve që të tejkalojnë atë gardhin që teorikisht mund fillonte mes kryeministrisë dhe sheshit Nën Tereza. E qartë, por çfarë synonin drejt Sali Berisha tani me këtë protestë? Ne kemi folur shumë edhe për gjatë dy javëve të fundit. Cili është mesazhi që ai do që ndërkombëtarët ta marrin me patjetër përmes protestës së tij? Zoti Berisha e ka theksuar që me këtë protestë synon të dërgoj një mesazh Europës dhe liderëve të vendeve europiane mbi atë që ai e konsideron një regjim që kemi sipas tij në Shqipëri për disa vite tashmë, regjimin e Tiranës, e quan Zoti Berisha. Por ai mendon se duke zhvilluar një protestë të tillë do të prish atë që mendon se është një fasadë e një vendi demokratik, ndonse ka plot njerëz të tjerë që mendojnë në fakt që pikërisht zhvillimi një proteste të tillë do të konfirmonte një fasadë të tillë. Pra, do të kishim teorikisht sipas këtij mendimi tjetër paralel me atë të Zotit Berisha, do të kishim paralelisht zhvillimin e një samiti dhe një proteste, dhe sidomos nëse një proteste të tillë do të shkonte pajisisht dhe gjithçka do të ishte normale, kjo gjë në vend që të prishte këtë fasadën teorike të një vendi demokratik, në një farë mënyre do të rrezikonte që ta konfirmonte. Berisha e bën me qëllimin për t'i prishur Ramës këtë imazhin e një vendi ku gjithçka shkon shumë mirë, por sipas shumë analizave të tjerë rrezikon me këtë protestë që sidomos nëse ajo do të jetë paqësore, që t'ia konfirmojë një imazh të tillë. Dhe mënyra e organizimit protestës, nga njëra anë intereson Berishës një protestë ku të ketë përplasje me policinë e para? Unë mendoj, thash dhe pak më herët, mendoj që skenari i përplasjes të dhunshme do të ishte një nga ato rastet që nuk do të interesonte as Zoti Berisha dhe as le të themi autoriteteve shtetërore. Për autoritetet është mjaft të kuptueshme pse, sidomos në një ditë delikate ku ka shumë delegacione që duhet të qarkullojnë, ka mjaft detaje që do duhet të jenë të fokusuar aty dhe kërkojnë mjaft vëmendje që gjithçka të rrjedhë dhe mirë atë ditë nga pyetja e organizimit të samitit mes Bashkimit Evropian dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor. Pra kjo pjesa pse nuk i intereson autoriteteve besoj është mjaft e qartë. Por unë mendoj që nuk i intereson as Berishës. Pse? Le të themi që përveç dëmit që do të krijonte në imazhin e vet me ndërkombëtarët, dhe kjo ka përshtypje që Berisha duhet punonte për përmirësimin e imazhit të tij personal dhe të partisë që drejton në raport me ndërkombëtarët, do të kishte për synim forcimin e marrëdhënieve dhe jo le të themi krimin e një distance me sjelljen e tij. Nga ana tjetër, justifikimi i asaj që mund të ndodhte pra një përplasje të dhunshme do të ishte shumë e vështirë, le të themi, për aparatin politik të Partisë Demokratike dhe majorancën në këtë sens, dhe për shkak të favoreve që ka pushteti edhe në raport me media, le të themi, por edhe në komunikimin e gjerë me publikun do ta kishte shumë më të lehtë që ta kalonte fajin. Ne nuk e dim se çfarë do të ndodhi, por përplasim në teori do ta kishte shumë më të lehtë që ta kalonte fajin në kurrizë të opozitës, dhe kam përshtypjen që me nuhatin politike që Berisha e ka dhe që ja njohin të gjithë, mendoj se është mjaft i vetëdijshëm për këtë rrezik dhe prandaj prej disa javësh tashmë vazhdon të përsëris se gjithçka do të jetë paqësore atë ditë. Po, por ne i kujtojmë shumë mirë protestat e shkuara të opozitës në kemi parë ndoshta edhe një tejkalim të reagimit policisë me gazin lociellës. A mund të tentoj Berisha të tregoj pikërisht këtë anë të pushtetit gjatë takimit liderëve të BE-s? Edhe nëse e tregon, çfarë do të fitonte? Unë mendoj se nuk fiton asgjë. Për mua mbetet analiza që bëm pak më herët, pra që kosto, rreziku për të marrë koston mbi vete do të ishte shumë më madh se sa një imazh, një le të themi çfarë, një forcë të rendit që përdor le të themi gaz lociellës apo përdor masa të ndryshme për të mbajtur larg protestues.
të tilla ngjarje, të tilla protesta, liderët e vendeve të Ballkanit Perëndimor, të Bashkimit Evropian, po edhe të Ballkanit Perëndimor, kanë parë mjaft në vendet e tyre, unë kam përshtypjen që nuk do të shikonin asgjë të re që do të prishte, le të themi, imazhin e Ramës dhe qeverisë së tij atë ditë. Rrezikon më tepër që të prish imazhin e opozitës, kjo po. Jo vetë imazhin e Partisë Demokratike apo të vetë zotit Berisha, por nëse një prej këtyre skenarëve të cilët ne përmendëm, konflikt mes policisë, protestuesve, do të ndodhte, kjo do të nisë më pas edhe një betejë mediatike. Kush e ka fajin, kush e nxori keq Shqipërinë në sytë e europianëve, në fakt duke futur këtu brenda edhe qeverinë, edhe opozitën, a ka vërtet rrezik të bëjmë një figurë të keqe atë ditë? Un kam përshtypjen që frika është më tepër e, le të themi, paktën nëse i referohemi ndërkombëtarëve, për konfliktin ton të brendshëm absolutisht e diskutuam se si do të shkonin teorikisht gjërat, por në raport me ndërkombëtarët mjafton të sillim në vëmendjen edhe të teleshikuesve protestën e Jelek Verdhëve në Francë. Rikujtoni të gjithë pamjet sa e dhunshme ishte në qendër të Parisit, në rrugët më të rëndësishme atë që frekuentojnë nga turistë dhe sa fort, sa shumë zjati, sa e dhunshme ishte, sa e fort ishte përballje me forcat e rendit. Ndaj përsëri zë një herë tjetër, të gjithë këta liderë që vinë në Tiranë me 6 dhjetor kanë parë në vendet e tyre protesta mjaft forta, mjaft dhunshme dhe nuk besoj se do të impresionoheshin nga një shtyrje apo një përplasje apo dhe gaz lociellës së hedhur nga forcat e rendit në Tiranë ndaj protestuesve për të shpërndarë ata, nëse do të kishte një tejkalim të perimetrit të sigurisë. Un mendoj që më tepër do të jemi në skenarin e perimetër sigurie zyrtar, që sipas njoftimit të policisë është në bulevardin Dëshmorët e Kombit pranë urës së madhe të Lanës, por një le të themi një perimetër de facto dhe te kalimet të cilë do të sillte vërtet një reagim të fortë të forcave të rendit, pastaj që do të ishte mes kryeministrisë dhe pjesës tjetër së bulevardit që shkon drejt sheshit Nën Tereza ku dhe zhvillohet dhe është gjithë fokusi dhe thelbi i samitit. Dakor, do të kemi ditë të tjera në vim për të mësuar edhe cila do të jenë gjitha masat që do të ndërmeren nga ana e policisë shtetit, edhe pse besojnë në masa trepta sigurie do të vinë edhe vetë liderët e Bashkimit Evropian, por për të kthyer pak i ndritë edhe tek zhvillimet e ditës, tashmë po zyrtarizohen një nga një kandidatët e grupimit Ali Beaj për zgjedhjet e 14 majit. Çfarë fati mendon se do të kenë ata në zgjedhje? Kolega jon, Aristina Skënderi, që mbulon zhvillimet e opozitës Partisë Demokratike, dje dhe ne këtë komentuam në redaksi dhe me pak humor, shkruante që zbulohet një tjetër kandidat i grupimit Ali Beaj. Dhe vetë fjala zbuloi bën mjaft për të qeshur, sepse do të ishte komplet e kundër, duhet të ishte komplet e kundërta, duhet të ishim në kushtet që kandidatët duhet ishin në publik, nuk ishte arsye pse media të tentonte ti zbulonte opozita është në ato kushte që do duhet kërkonte vetë sa më shumë vëmendje për veten dhe për njerëzit e saj dhe kjo vlen për cilin do grupim apo forcë politike të opozitës. Për sa kohë jemi në kushte që jemi ne media pra që do duhet zbulonim kandidat të një grupimi apo të një grupimi tjetër, kjo besoj që është mjaft tregues për gjendjen reale që kemi brenda opozitës. Dhe kjo pastaj tregon dhe dobësi që ajo ka në marrëdhënien përballë majorancës në këtë garë zgjedhore. Kur themi zbuloi, janë kontakte me vetë personat që mund të jenë përfolur brenda grupimit Ali Beaj, nga deputetë që mbështesin zotin Ali Beaj, janë emra që kanë qarkulluar mes njëri tjetrit dhe më pas gazetarët i kanë zbuluar krejt rastësisht. Çfarë do të thotë zbuloi? Komunikim zyrtar për kandidaturë nga Ali Beaj kemi vetëm një, atë të Mallakastrës. Dhe koha e kemi thënë dhe më herët për zotin Berisha dhe primaret që nuk garanton do duhet të ishin të gjithë emrat publik. Vetë fakti që nuk kemi komunikimet e tjera zyrtare detyron përdorimin e kësaj fjalës zbuloi në thonjsa dhe e tham dhe pak më herët që do duhet kishte komplet e kundërta. Kandidatët do duhet të ishin publik, nëse zoti Ali Beaj e ka vendosur që do të garojë me kandidatët e vet në të gjitha bashkitë, duhet thotë këta janë njerëzit e mi, përderisa ai nuk ka thënë se do zhvilloj primare për zgjedhjen e kandidatëve, duhet thotë këta janë njerëzit e mi. Unë kuptoj që afatet ligjore dhe zyrtare ja mundsojnë që këtë gjë ta bëj shumë herët, por ndoshta edhe nuk i ka ndrit 61 kandidat. Kjo është fakti, nëse nuk i ka zoti Ali Beaj, atëherë lind pyetja për çfarë po garon, me çfarë synimi po bëhet pjesë e kësaj gare. Kemi nga një anë majorancën që thotë synoi 61 bashkitë, kemi nga ana tjetër Partinë Demokratike të drejtuar nga zoti Berisha që thotë synoi të marrë sa më shumë bashki.
Por, nëse Zoti Ali Bejaj nuk i ka, pra mendojmë këtë skenarin që nuk e ka, ose ka vështirësi në gjetjen e njerëzve me cilët do të kandidonte edhe këtu përball kujt, përball njeriu të Ramës, njeriu të Berishës, atëherë me çfarë synimi bëhet pjesë e kësaj gare? Në këtë rast mbetet më tepër skenari që bëhet pjesë e garës për të prishur sa më shumë punë pjesës tjetër, grupimit tjetër në Partinë Demokratike. Dhe kjo automatikisht do të kthejë në një avantazh për majorancën. Dhe prap do të linte pyetja për zotin Ali Bejaj, çfarë do të sillte kjo për imazhin e tij dhe njerëzit që kanë mbështetur deri tani zotin Ali Bejaj. Pra ka shumë pikë pyetje në sjelljet e këtij grupimi, i cili nëse vendos për të garuar, do të bënte mirë që të garonte, ti bënte sa më shpejt publik emrat me cilët do të bëjë pjesë garës dhe duhet të sqarojë në fakt cilat janë arsyet me çfarë motivi bëhet pjesë, çfarë synon të bëhet të marr nga kjo garë. Ne pyesim gjithmonë Ramën dhe Berishën për shkakun në këtë rast që cili do të ishte rezultati që përcakton humsin apo fituesin për secilin le të themi lider partie, e njëjtë gjë do të blente edhe për zotin Ali Bejaj. Cili është rezultati për cilin bëhet pjesë në këtë garë zoti Ali Bejaj? Në bazë të cilit pas zgjedhjeve ne do të duhet të vendosim dhe të themi publikisht që fitoi apo humbi, u arrit apo nuk u arrit rezultati. Po këtë do duhet ta thotë vetë zoti Ali Bejaj në fakt. Është sigurt, ne presim edhe që të ketë një konfirmim në lidhje me emrat në cilat grupimi i Ali Bejajt do të regjistrohet për zgjedhjet e 14 majit. Megjithatë, Indrit, dukshëm është që ky konflikt i brendshëm i Partisë Demokratike është reflektuar edhe sa i takon financave të partive dhe përgatitjes së forcave politike për zgjedhjet e ardhshme lokale, dukshëm edhe këtu palët janë të ndarë. Kush përfiton dhe kush jo? Ndjekim kronikën e përgatitur nga Ervin Koçi për të mësuar pak më shumë se ku i takojnë fondet në fakt edhe nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për lokalet e 14 maj dhe komentojmë pastaj. Kriza politike brenda Celisë Blu pritet të kthehet edhe në një vështirësi financiare. Kodi zgjedhor parashikon se partitë marrin mbështetje financiare për fushatën elektorale, por në rastin e PD-s, kjo mbështetje nuk do të ekzistojë për zgjedhjet e 14 majit, për shkak të bojkotit të demokratëve në procesin e vitit 2019. Fondet për llogaritë në bazë të rezultatit të zgjedhjeve të fundit vendore, në të cilat PD bojkotoi dhe tani më vuan pasojën e radhës, atë të mos mbështetjes buxhetore. Kësisoj, para do të shkojnë direkte në arkën e Partisë Socialiste si forca politike, e cila fitoj të gjithë pushtetin vendor. Partitë politike pjesëmarrëse në zgjedhje dhe që kanë marrë jo më pak se 1% të votave në shkallë vendit në zgjedhjet më të afërta para rendëse të njëjtit lloj, përfitojnë fonde nga buxheti i shtetit, në bazë të numrit të votave që secila parti ka marrë në ato zgjedhje. Krahas parave për fushatë elektorale, partitë politike marrin edhe një mbështetje financiare të përvitshme për funksionimin e tyre. Fondet për vitin 2023 pritet të përkthehen në një krizë të dyfish brenda PD-s, të ndarë në dy grupime që pretendojnë se kanë drejtimin e partisë. Kam vendosur të hedhë një hap pas duke u dorëhequr nga detyra e kryetarit të Partisë Demokratike. Edhe pse Lulzim Basha është larguar nga drejtimi i PD-s, ai vijon të njihet nga gjykata dhe institucione si drejtues i saj. Përpasoj, ai ose trashëgimtari i tij në parti Enkelit Ali Bejaj, është personi që do të marrë mbështetjen financiare për rreth 105 milion lekësh. Pavarësisht se prej më shumë se 7 muaj është tashmë drejtimi i Selisës në duart e Sali Berishës. Atëherë, Indrit, duket sikur partia e drejtuar nga zoti Berisha mbetet pa fonde për 14 majit. I mjaftojnë fondet e Partisë së Lirisë për të regjistruar në 14 maj dhe për fushat? Partia e Lirisë nuk do të marrë vetë fonde, kësa radhe do të ishte në formën e fonde për LSI-n, pasi ajo ka qenë subjekti, le të themi që i bojkotoi në fakt. E shpjegon të mjaft mirë kronika e Ervin Koçit, por për ta theksuar dhe një herë tjetër. Janë dy fonde të ndryshme, ai për zhvillimin e fushatës ardhshme për zgjedhjet vendore të 14 majit dhe fondi vjetor që marrin forcat politike. Përsa i përket fondit para, atë të fushatës zgjedhore dhe Partia Demokratike dhe Partia e Lirisë ish LSI, nuk do të marrin praktikisht asnjë cent nga buxheti i shtetit, pasi kodi zgjedhor në prologaritën dhe shpërndarjen e këtij fondi referohet rezultatit që forcat politike kanë marrë në zgjedhjet e kaluara të njëjtit lloj, pra në zgjedhjet e shkuara vendore, ato të vitit 2019, ku PD dhe LSI atëherë, sot Partia e Lirisë, i bojkotuan dhe duke mos qenë pjesëmarrëse
në zgjedhje praktikisht kanë humbur mundësinë për përfituar fonde. Do duhet t'ia dalim vet. Do duhet t'ia dalim me buxhetin e vet sa i përket fushatës. Pa. Pjesa tjetër, Partia Demokratike dhe LSI, sot Partia e Lirisë, marrin para nga fondi tjetër, ai për fondi vjetor, le të themi, për forcat politike. Dhe këtu tani, përse për këtë Partisë Demokratike, çështja është kush do t'i marrë nga të dy grupimet që ekzistojnë në PD, kush do t'i marrë fondet e vitit të ardhshëm, ato të vitit 2023. Në gjykatë ekziston ende si kryetar Lulzim Basha, ndonse publikisht ai ka dhënë dorëheqjen, nuk ka asnjë shkresë, asnjë formalizim le të themi të kësaj dorëheqje në marrëdhëniet ligjore, pra me gjykatën ku është regjistruar forca politike dhe kryetari i saj. Kështu që teknikisht fondet besohet se do t'i kalojnë zotit Basha, të cilin gjykata dhe institucionet e njohin ende si njeriu në detyrë dhe automatikisht de facto mund pritet t'i kalojnë në grupimit Ali Bejajt si njeriu le të themi që trashëgoi leadershipin e Lulzim Bashës në Partinë Demokratike. Këtu mbetet që të hapet një tjetër front konflikti brenda partisë më të madhe të së djathtës dhe të opozitës se si do të zgjidhet. Do ta shikojmë. Dakor, dhe e fundit shumë shkurt Indrit, pasi na mbeten edhe për në ditët në vijim, me fokusin tek protesta dhe samiti i 6 dhjetorit apo edhe festa e pavarësisë dhe e çlirimit, duket sikur kemi lënë pak mënjan ditët e fundit primaret. Mbeten ende në fuqi për të mbajtur në datë 4 dhjetor në 61 bashkitë të vendit? Gjatë gjithë këtyre ditëve, edhe sot në fakt Partia Demokratike ka vijuar me atë që quajnë prezantimi i kandidatëve në primare. Pra njerëz që dalin zyrtarisht në foltoren e PD-s dhe prezantojnë kandidaturën, ndonse le të themi kandidatura e tyre është miratuar tashmë nga kryesia e Partisë Demokratike. Por le të themi bëhet një prezantim zyrtar me elektoratin, pasi jo të gjithë e kanë mundësinë që të shkojnë të bëjnë le të themi fushat në terren. Kështu që nga një anë, le të themi, PD-ja e ka vijuar, le të themi, punën përgatitore për primaret. Data zyrtare është mbetet 4 dhjetori. Data zyrtare, të paktën në qendrime, nuk kemi asnjë, dhe në deklarata nuk kemi asnjë ndryshim nga 4 dhjetori. Është përfolur ajo që theksove dhe tim, teorikisht mundësia për një sposim të datës, por duke pasur parasysh se sa shumë peshë jep vetë Zoti Berisha dhe leadershipi i Partisë Demokratike zhvillimit të këtyre primareve, besoj se ka pak gjasa që të ndodhë, deri tani nuk kemi asnjë lloj le të themi sinjali zyrtar nga eksponentët dhe nga leadershipi i partisë që do të bënte të mendonin për një shtyrje të kësaj date në funksion të organizimit dhe të protestës së 6 dhjetorit. Dakor, ti ndrit, faleminderit për kohën, si gjithnjë kënaqësi biseda dhe analiza jote.